Presidenti francez Emmanuel Macron takohet me politikan, udhëheqës biznesi dhe përfaqësues të sindikatave për të dëgjuar mendimin e tyre pas protestave masive. Presidenti Trump shqyrton të paktën 4 kandidatura për postin e shefit të personelit në Shtëpinë e Bardhë pas largimit të zotit John Kelly. Sekretari i përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara Antonio Guterres thotë se migrimi i njerëzve duhet menaxhuar mirë dhe duhet të jetë i sigurt. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Laura Konda. Pas lajmeve të ditës, në këtë emision do të kemi disa kronika nga rajoni. Në Shqipëri, studentët i kanë vazhduar për të 6 ditë me radhë protestat. Kryeministri Rama premtoi plotësimin e kërkesave pas dialogut. Në Kosovë sot ka filluar java e luftës kundër korrupsionit dhe me këtë rast kanë komentuar ambasadorët e vendeve kryesore perëndimore. Po në Kosovë sot është shënuar me veprimtari të ndryshme dita ndërkombëtare e të drejtave të njerëzit. Presidenti Donald Trump po shqyrton të paktën 4 kandidatura për postin e shefit të personelit në Shtëpinë e Bardhë, pasi plani për zëvendësimin e menjëhershëm të zotit John Kelly nuk u realizua. Fillimisht, kur njoftoi për largimin e John Kellyt në fund të vitit, u tha se zoti Trump kishte piketuar për postin e rëndësishëm Nick Ayersin, ndihmësin nën presidentit Mike Pence. Por të dielën, Shtëpia e Bardhë tha se presidenti Trump nuk kishte arritur dot një marrëveshje me zotin Ayers lidhur me kozgjatjen e shërbimit të tij. Nick Ayers e konfirmoi vendimin e tij dje duke falendëruar presidentin dhe nën-presidentin që i dhanë mundësinë për të punuar në Shtëpinë e Bardhë. Zoti Trump ofroi shpjegimin e tij për ngjarjen, duke thënë se jam në procesin e intervistimit të disa personave të shkëlqyer për pozicionin e shefit të personelit të Shtëpisë së Bardhë. Në lajmet e rreme po thuhet me siguri se kandidati ishte Nick Ayers, një njeri mbreslënës i cili ka për të qenë gjithmonë pjesë e agjendës së koalicionit MAGA. Kam për të marrë një vendim së shpejti, tha presidenti. Ndërkaq, zoti Trump u përpoq sot minimizoi akuzat se në prag të zgjedhjeve të 2016-s udhëzoi avokatin e tij privat që t'u paguante $280,000 dy grave për t'i bërë të heshnin rreth marrëdhënieve të dyshuara me të. Pagesat shihen si shkelje e ligjeve për financimin e fushatave, por zoti Trump tha në Twitter se ato ishin një transakcion i thjesht privat. Presidenti francez Emmanuel Macron u takua sot me politikan, përfaqësues të sindikatave dhe udhëheqës të biznesit për të dëgjuar shqetësimet e tyre. Në mbrëmje, zoti Macron do t'i drejtohet vendit përmes një fjalimi në televizion. Dalja e parë publike në më shumë se një javë, ndërkohë që protestat e jelekëve të verdhë kanë troditur vendin. Protestat filluan si një lëvizje kundër rritjes së taksave të karburantit, por kërkesat janë shtuar, mes tyre dhe ato për dorëheqjen e presidentit. Punëtorët në të gjithë vendin pastruan mbrëm mbeturinat e shkaktuara nga protestat, si gur apo makina dhe bizneset të djegura. Rreth 2000 vet u arrestuan të shtunën në të gjithë Francën. Ministria e Brendshme thotë se rreth 136.000 njerëz u mblodhen për të protestuar kundër kostos së lartë të jetesës. Protestuesit shprehen gjithashtu mospajtimin me presidentin Macron. Më në fund pas Parisit, Franca është në flak dhe kjo është një përgjegjësi e madhe për presidentin Emmanuel Macron. Ai duhet t'jap përgjigje, të cilat janë të vënuara për fat keq. Pas kësaj do të ketë protestues që do të ndihen të kënaqur, por tani për tani ka shumë njerëz të cilët thjesht duan që presidenti t'i jap dorëheqjen. Është tepër vonë, loja është hapur dhe këta njerëz do të qëndrojnë në rrugë. Për javën e 4 të demonstratave të dhunshme, Franca mbylli kullën Eiffel dhe monumentet e tjera turistike, si dhe mobilizoi 10 mijëra forca sigurie. Shumë dyqane në Paris i mbyllën vitrinat me kompensata përpara protestave të së shtunës për të shmangur shkatrimin ose plaçkitjen. Policia bllokoi shumë nga bulevardet e gjëra të qytetit. Protesta pati gjithashtu në një numër qytetesh përveç Parisit, duke përfshirë Marseille, Bordeaux, Lyonin dhe Toulouse-ën. Demonstrimet nisën në nëntor dhe drejtoheshin kundër rritjes së taksës së karburantit, që ishte pjesë e planit të zotit Macron për të luftuar ngrohen globale. 4 vet kanë humbur jetën në aksidente që lidheshin me protestat. Megjithëse presidenti Macron ka hequr dorë nga rritja e taksës së karburantit, protestuesit kanë bërë kërkesa të reja për çështje të tjera ekonomike që dëmtojnë punëtorët, pensionistët dhe studentët. Protestat kanë nxjerrë në shesh pakënaqësi të mëdha mes banorëve të periferive,
të cilët thonë se zoti Macron, ish bankier investimesh, nuk e njeh realitetin e shtresës së mesme. Sekretari i përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara Antonio Guterres tha se emigrimi i njerëzve duhet menaxhuar mirë dhe duhet të jetë i sigurt. Ai nuk duhet të jetë i çrregullt dhe i rrezikshëm. Zoti Guterres vlerësoi një grup prej 150 vendesh për miratimin e një pakti që synon përmirësimin e mënyrës së trajtimit të imigrantëve. Këto komente ai bëri në fillim të një konference 2 ditore për imigracionin që po mbahet në Makaresh të Marokut. Marrëveshja Global Compact ka 23 objektiva, mes tyre krijimin e shërbimeve bazë, shtimin e përpjekjeve kundër trafikimit të emigrantëve, eliminimin e diskriminimit të tyre, krijimin e kushteve të sigurta dhe të favorshme për kthimin e tyre të sigurt dhe me dinjitet në shtëpitë e tyre në rastet kur ata urdhërohen të kthehen. Pakti nuk ka ende detyrim ligjor. Marrëveshja u negociua gjatë një procesi 2 vjeçar me Shtetet e Bashkuara dhe Shtetet e Bashkuara ishin vendi i parë që doli prej saj dhjetorin e kaluar, me argumentin se ajo nuk i përshtatej politikave të imigracionit dhe të refugjatëve të Shteteve të Bashkuara. Pas Shteteve të Bashkuara nga marrëveshja kanë dalë edhe vende të tjera si Australia, Austria, Hungaria, Letonia, Polonia dhe Republika Dominikane. Media japoneze ka njoftuar se prokurorët në Tokyo kanë ngritur akuza zyrtare ndaj ish-drejtorit të kompanisë Nissan Motor Corporation, Carlos Ghosn, një tjetër ekzekutiv i kësaj kompanie që nuk ka raportuar të ardhurat prej $44 milion për një periudhë rreth 5 vjeçare. Sipas njoftimeve të tjera, Ghosn dhe se ekzekutivi tjetër i kompanisë, Greg Kelly, do të përballen me akuza të reja për mos raportimin e të ardhurave për 3 vjet të tjerë që përfundojnë në mars të këtij viti. 64 vjeçari Ghosn është ndaluar më 19 nëntor për përpjekjet për të fshehur pagesat për periudhën 5 vjeçare 2010-2015. Ai nuk ka bërë komente për këtë çështje. Sipas ligjit japonez, sot s'ka dhënë afati i mbajtjes në gjendje arresti për të 2 zyrtarët, që të mbahen në burg, ndaj tyre duhen ngritur akuza të reja. Në Tiranë, sot u zhvilluan për të 6 ditë protesta të studentëve universitar që kërkojnë të universiteteve publike që kërkojnë shkurtimin e tarifave universitare. Kryeministri Edi Rama premtoi plotësimin e kërkesave pas një dialogu të domosdoshëm, por studentët pohojnë se nuk kërkojnë dialog, por vetëm plotësimin e kërkesave. Korrespondenti ynë Lirana Golli njofton nga Tirana. Kryeministri Edi Rama premtoi sot të përmbush kërkesat e studentëve protestues pas një dialogu teknik në Tryezë, i cili nuk mund të përjashtohet sipas tij. Mira studentë rinisën sot për të 6 ditë ubimin e tyre të protestës para Ministrisë së Arsimit, duke kërkuar përgjysmim të tarifave dhe rregullime të tjera në jetën universitare. Jemi sot këtu në këtë moment, besoj, të rëndësishëm, kur studentët prej 3-4 ditësh kanë dalë në një protest dhe po prej 3 ditësh unë i kam kërkuar që të ulemi dhe diskutojmë. Zoti Rama premtoi mes të tjerash uljen 50% edhe më tej të tarifave për studentët me rezultate maksimale dhe për studentët që vinë nga familje me përkrahje sociale. Zoti Rama tha përmes një komunikimi nga Facebooku se sot nuk është Shqipëria e ultimatumeve dhe britmave, por e bisedave për të zgjidhur kërkesat. Këtu kush është problemi? Problemi është që kjo qeveri dhe që unë jam i gatshëm në sekondën e parë kur dikush do të dëgjohet, i them, po të dëgjoj. Problemi është që kjo qeveri dhe që unë personalisht jam angazhuar me mishë me shpirt në atë platformën bashkëqeverisë me të cilën shumë nga këta që krijen përpara pasqyrat mbrëmjes duke uruar mëngjes çdo ditë djegjen e fshatit për qeshin. Pse? Për të dëgjuar të gjithë. Zoti Rama tha se ka mbledhur 7-8 grupe me kërkesa të shfaqura nga studentët në rrjetet sociale dhe është gati të dialogojë dhe se i konsideron studentët si aleat në reformimin e universiteteve. Kryeministri Rama tha se nga ana tjetër tarifat universitare i vendosin vetë universitetet, ndërsa qeveria ka për detyrë të respektojë autonominë e universiteteve. Dali kryeministri live në Facebook dhe na tregoi ne që kërkon dialog. Ky nuk është dialog. I bëj thirrje kryeministrit, të vi dhe dialogoj këtu me ne në shesh. Ne jemi këtu, kemi një javë, po dalim dhe po protestojmë. Atëherë kryeministri nëse kërkon dialog, të vi dhe dialogoj, pse nuk vjen dialogoj kryeministri? Për çfarë arsye? Po argumentat e atij për buxhetin, për ai foli për shumë gjëra, foli për
për buxhetin, foli, na akuzoi edhe si militant partie. Militant e partisë i dërgon ai bashkë me Lulin, bashkë me Monikën. Ne nuk kemi militant partie, ne jemi studenta, kemi dalë protestojmë për drejtat tona. Ato që ne kërkojmë janë tashmë në ligj që duhet bërë, po ai nuk i ka bërë. Si për shembull siç është karta e studentit, siç është kushtet e konvikte e të tjera. Domethënë që janë gjëra duhet ishin tashmë të gjatë të plotësuara. Ne thjesht nuk kërkojmë diçka që janë jashtë mundësisë, prandaj mendoj që nuk kanë vend për negociata, për diskutime që nuk të ditë që kryeministri t'i bëj. Dhe mendoj që arsyeja pse ai kërkon dialog apo negociata është e njëjta arsye që kërkohet me teatrin apo me minatorët apo me astirin, dhe nuk të i ka politizuar ata. E njëjta arsye do të prandaj të bëhet negociata me ne. Prandaj ne nuk pranojmë. Nga ana tjetër, studentët vazhduan protestën e tyre para Ministrisë së Arsimit. Ata thanë se kërkesat e tyre janë të panegociueshme dhe se askush nuk është ngarkuar të bisedojë me kryeministrin në emrin e tyre. Folësit nëpër megafon përsëritin se protesta nuk ka kryesi, nuk ka përfaqësi, se ata janë të barabartë se flasin një zëri me kërkesat e shkruara që ju drejtuan autoriteteve. Ata nuk kanë pranuar asnjë figurë politike në radhët e tyre dhe refuzojnë çdo marrëdhënie me partitë, ndërsa theksojnë se qëllimi i tyre i vetëm është plotësimi i kërkesave drejtuar zyrtarëve. Për Zërin e Amerikës, Ileriana Golli, Tiranë. Ambasadorët e vendeve kryesore perëndimore në Prishtinë thanë sot se disa zyrtarë në Kosovë shpesh e vënë interesin e tyre para smirës publike dhe i bën thirrje qeverisë të dëshmojë se mund të dënojë zyrtarët e korruptuar, duke filluar nga zyrtarët e lartë. Këto komente u bën në hapje të javës së luftës kundër korrupsionit, që është një nga kushtet për përparimin e Kosovës drejt integrimeve europiane. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara në Prishtinë, Filip Kosnet, tha të hënën se qeveria e Kosovës duhet të dëshmojë se mund të dënojë zyrtarët e korruptuar, dhe atë duke filluar nga zyrtarët e lartë. Ai bëri këto komente në një veprimtari të përbashkët me ambasadorët e vendeve kryesore perëndimore në Kosovë në hapjet të javës kundër korrupsionit. Ambasadori Kosnet tha se përgëzon qeverinë për përparimet e shënuara në luftën kundër korrupsionit, por kjo luftë është ende e pamjaftueshme. And while transparency and solid laws are essential, the government must now prove that it's willing. Transparenca dhe ligjet janë thelbësore. Qeveria tani duhet të dëshmojë se është e gatshme të dënojë zyrtarin e korruptuar për të ndëshkuar praktikat dhe sjelljet korruptive, duke filluar nga lart poshtë, tha ai, duke nënvizuar se ligjet e mira funksionojnë vetëm kur zbatohen dhe ato në mënyrë të barabartë me drejtësi për të gjithë. As we all know, some government officials take bribes, hire cronies and interfere in the judiciary. Siç e dim të gjithë, disa zyrtarë qeveritar marrin rishfet, punësojnë miq dhe ndërhyjnë në gjyqësor, disa vazhdimisht abuzojnë me pozicionet e tyre zyrtare me një qëllim që të përfitojnë për veten e tyre, anëtarët e familjes dhe madje edhe miqtë e tyre. Në Kosovë, fatkeqësisht, disa zyrtarë shpesh vendosin interesin e tyre personal përpara të mirës publike. Ambasadori britanik në Kosovë, Rory O'Connell, tha se vendet perëndimore kanë nevojë për një partner në këtë pjesë të botës që lufton korrupsionin, krimin organizuar që sipas tij cënojnë jo vetëm Kosovën, por edhe vende tjera. Unë e di qartë që njerëzit e dinë çka është korrupsioni. E dinë kush janë korruptuar. Por çka është e rëndësishme tash? Është të theksojmë që lufta kundër korrupsionit është lufta e Kosovës, është lufta e kosovarëve. Nëse do të fitohet lufta kundër korrupsionit, ka nevojë për trimëri nga zyrtarët. Shefja e zyrës së Bashkimit Evropian në Prishtinë, Natalia Apostolova, tha se për Evropën lufta kundër korrupsionit vazhdon të mbetet përparësi. Ajo tha se Bashkimi Evropian përmes mekanizmave të ndryshëm është duke shtyrë Kosovën që të luftojë korrupsionin. Fighting corrupt practices is very much related to a wider good governance. Luftimi i praktikave korruptive është shumë i lidhur me një qeverisje më të gjerë dhe agjendë të reformës së administratës publike. Kjo është arsyeja pse në strategjinë e Ballkanit Perëndimor të këtij viti ne jemi përqendruar në çështjen e kapjes së shtetit dhe ndërhyrjeve të vazhdueshme publike dhe private në të gjitha nivelet e qeverisë dhe administratës. Autoritetet në Kosovë thonë se janë duke bërë përpjekje që të luftojnë korrupsionin, duke hartuar legjislacion që ashpërsojnë masa ndaj keqpërdorimeve. Organizatet e shoqërisë civile që vëzhgojnë sistemin e drejtësisë në Kosovë thonë se dhe gjatë vitit 2018 me gjithë përmirësimet në legjislacion, lufta kundër korrupsionit në praktikë ka shënuar ngecje dhe se sipas tyre sfida kryesore mbetet mosndëshkimi i zyrtarëve të profilit të lartë të përfshirë në raste të korrupsionit dhe lidhjet e ndikimit të tyre mbi prokurorët dhe gjyqtarët. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.
Po në Kosovë u shënua me veprimtari të ndryshme dita ndërkombëtare të drejtave të njeriut. Përfaqësues të organizatave që merren me këto të drejta kërkuan angazhimin e institucioneve në respektimin e të drejtave të njeriut me theks të posaçëm tek viktimat dhe të mbijetuarit e luftës në Kosovë. Nga Prishtina njofton korespondentja jon Edlira Blaca. Përfaqësues të organizatës Nisma e të rinjve për të drejtat e njeriut kërkuan të hënën drejtësi për viktimat dhe të mbijetuarit e luftës së vitit 1999 në Kosovë. Me moton kujtime të luftës në thera, përfaqësuesit e kësaj nisme nëpërmjet një veprimtarie në sheshin Skenderbej në qendër të Prishtinës, shënuan ditën ndërkombëtare për të drejtat e njeriut. Në vazhdën e përpjekjeve tona të vazhdueshme për të hedhur dritë në të kaluarën, si për përkujtim të më shumë se 13.000 të vrarëve, kërkimi i drejtësisë dhe të vërtetës për më shumë se 1.600 personave të pagjetur, luftimin e stigmës për më shumë se 20.000 viktimave të dhunës seksuale, avokim për reforma institucionale, memorializim të luftës dhe të tjera, sot në ditën ndërkombëtare për të drejtat e njeriut, ne kujtojmë dhe kërkojmë drejtësi për të gjitha viktimat dhe të mbijetuarit dhe të mbijetuarat e të luftës së fundit në Kosovë. Në shënimin e ditës ndërkombëtare të drejtave të njeriut, përfaqësues të organizatave që merren me këtë fushë thanë se Kosova ka shënuar pak përparim, por gjendja nuk është ende në shkallën e duhur, posaçërisht për disa kategori të cilat konsiderohen si më të cenueshme. Avokati i popullit Hilmi Ashari, institucioni i të cilit organizoi një parakalim në qendër të Prishtinës, tha se kjo veprimtari synon të tërheqë vëmendjen për më shumë punë në respektimin e të drejtave të njeriut. Ai tha se fëmijët vazhdojnë të jenë grupi më i cënueshëm. Zakonisht në grupet më të cënueshme vazhdojnë me kanë fëmijë të rënd parë, nëse fillon me grup moshat më të reja, pastaj për të vazhduar me gratë, për të vazhduar pastaj me personat me aftësi të kufizuara edhe personat e më shumë. Këto konsiderohen të kuptohet duke mos harruar edhe pakicat kombëtare ose pjesëtar të pakicave kombëtare, komunitetin rom ekskluzivisht ose personat e kthyer etj që janë konsiderohet për momentin personat në situatë më të cënueshme krahasim me grupacione të tjera shoqërore në vend. Njohës të kësaj fushë në Kosovë vazhdimisht tërheqin vërejtjen për shkallë të pamjaftueshme të respektimit të drejtave të njeriut dhe sipas tyre ligjet janë shumë të mirë, por problemi është në zbatimin e tyre. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë. Kthehemi në Shqipëri, ku problemet e pronësisë mbi tokën bujqësore mbeten ende të parzgjidhura, megjithëse kanë kaluar 27 vjet nga ndryshimi i sistemit. Më shumë se gjysma e familjeve që jetojnë në fshat nuk kanë formalizuar pronësinë mbi tokën. Kjo situatë është theksuar në veri të vendit, ku pjesa më e madhe e familjeve kanë shkuar në pronat e trashëguara, duke kundërshtuar ndarjen e tokës sipas ligjit 7501 të Parlamentit të parë pluralist. Në përpjekje për t'i dhënë zgjidhje problemit, qeveria ka vendosur që deri në fund të këtij viti të përfundojë procesi i formalizimit të tokave bujqësore, por procesi vazhdon të ndeshet në burokraci, çka ka zbehur edhe interesimin e fshatarëve për të marrë pjesë në këtë proces. Korespondenti ynë Plumë Psulo përgatiti kronikën me këtë temë. Kanë kaluar më shumë se 27 vite nga ndërrimi i sistemit ekonomik në Shqipëri dhe ende problemet e pronësisë mbi tokën bujqësore mbeten të pazgjidhura. Më shumë se gjysma e familjeve fshatare ende nuk kanë një dokument pronësie për tokën, tregues ky që është më i lartë në veri të vendit, ku pjesa më e madhe e familjeve kanë shkuar në pronat e tyre të trashëguara, duke refuzuar zbatimin e ligjit 7501 për ndarjen e tokës bujqësore. Toka jeme nuk korrespondon me atë që kanë do me ligj. Unë në realitet kam 45 zëllim tokë, 25 e gjysmë takojnë me ligj. Unë paguaj taksat që 2007 për gjithë sipërfaqen, edhe nuk kam dokument pronësiet. Banorë shprehen se gjatë gjithë këtyre viteve shteti nuk është treguar i vendosur në zbatimin e ligjit për ndarjen e tokës bujqësore, çka është shoqëruar edhe me shtimin e konflikteve. Ligji 7501 nuk ka zbatuar mirë që nga fillimi, lidhen me ndarjen e tokës sipas frymëve në zbatim të ligjit. Së dyti ka ndikuar sepse shteti nuk u tregoi fuqishëm që ato që kishin akte mos i garbishin tjetër kush, edhe ana tjetër ishte që disa fshatra nuk zbatuan mirë ligjin 7501 dhe shteti nuk nxori ligjet e tjera që t'i plotësoshin ligjin 7501 në mënyrë që të gjithë të
si masakti tokës të mersh në certifikatën pronësisë. Në përpjekje për të formalizuar pronësinë mbi tokën bujqësore, qeveria shqiptare ka vendosur si afat fundin e këtij viti për pajisjen me aktin e marrjes së tokës në përdorim. Drejtuesi i njësisë administrative Dajq Më-Mallja në qarkun e Shkodrës, Gjovalin Darajati, thotë se interesimi i banorëve vazhdon të jetë i ulët, kjo edhe për shkak të burokracive, por edhe se pjesa më e madhe e banorëve kanë shkuar në kufit e vjetër. Dajq ka një problematik shumë theksume, sepse dokumentacioni është plotësuar, por që nuk korrespondon me faktin. Se këtu tokat që është ndarë nuk është ndarë në bazë ligjit 7501, por është ndarë sipas tokave të trashëguara, çka ban shumë të vështirë, qoftë për certifikimin e pronave tyre, qoftë edhe për aplikimin e projekteve i part 1, i part 2 që aplikohen nga banka botërore. Mes njësive vendore dhe zyrave të regjistrimit të pasurive të paluajtshme ka paqartësi dhe përplasje, çka ka ndikuar jo vetëm në sorollatjen e pronarëve të tokave, por edhe vonesa në zbatimin e vendimit të qeverisë për formalizimin brenda këtij viti të tokave bujqësore. Mes Bashkisë Shkodër dhe Zyrës së Regjistrimit të Pasurive të Paluajtshme, ditët e fundit po debatohet se kush duhet të paguajë tarifën e aplikimit për marrjen e AMTP-s, debat ky që ka frenuar procesin. Një numër aplikimesh që vijnë përmes bashkisë duhet shoqërohen dhe me detyrimet ligjore që rrjedhin për bashkinë. Janë detyrimet që rrjedhin për pagesat. Ju e dini që zyrat e hipotekës janë zyra me vetëfinancim dhe për çdo shërbim që afrohet ka tarifa pagesash për cilat për hir të vërtetës, ta themi drejt për së drejti, bashkia nuk është përgjigj në asnjë rast të vetëm. 64.000 prona që ka në territorin prona private gjithmonë që ka në territorin e Bashkisë Shkodër do duhen rreth $7 milion për të përballuar gjitha ato tarifat e aplikimit dhe certifikimit. Po them edhe një herë, drejtuesit e hipotekës të përshpejtojnë procedurat për plotësimin e aplikimeve që kemi thënë ne dhe mos çajnë hallin e aplikimeve që ende nuk kanë bërë qytetarët. Sipas Gjovalin Darajatit, ka ardhur koha që i gjithë procesi të përmbledhet në një zyrë që banorët të mos përplasen pa gjetur zgjidhje. Duhen një bashkëveprim edhe një koordinim i qoftë pushtetit vendor dhe qoftë zyrat e regjistrimit pasurive me pushtetin, nuk ka pse banorit të sorollatet qoftë një zyrë apo një zyrë tjetër. Sipas Ministrisë së Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, aktualisht thuajse 50% e titujve të pronësisë së tokës nuk janë regjistruar në hipotekë. Kjo ka shtyrë Ministrinë e Drejtësisë të hartojë muajt e fundit një projekt ligj për krijimin e bazës ligjore të thjeshtuar dhe të harmonizuar për përfundimin e proceseve administrative të trajtimit të pronës së paluajtshme dhe pronësisë për tokën bujqësore. Për Zërin e Amerikës nga Shkodra, Plumsulo. Washingtoni po ndjek me mjaft interes gjetjet e reja në kuadër të hetimit rreth përfshirjes së Rusisë në zgjedhjet që lidhen me ish-kreun e fushatës presidenciale të zotit Trump, si dhe ish-avokatin e tij personal, të bëra publike në dokumente gjyqësore. Paul Manafort dhe Michael Cohen kanë pranuar fajësinë për një numër krimesh federale, duke u ofruar informacion prokurorëve. Si shënofton korrespondenti i Zërit Amerikës Michael Bauman, presidenti Donald Trump vazhdon të mohojë se ka shkelur ligjin. Asnjë prej informacioneve të prokurorisë që u vënë në dispozicion publiku të premten nuk ju përgjigj pyetjes thelbësore të hetimit me Rusin, nëse Donald Trump i ka bashkëpunuar me Moskën për të ndikuar në zgjedhjet presidenciale të vitit 2016. Por ato përmbajnë një numër të madh pohimesh. Prokurori posaçëm Robert Mueller akuzon ish-kryetarin e fushatës së zotit Trump, Paul Manafortin, se ka gënjur në lidhje me kontaktet që ka patur me një operativ rus, si dhe kontaktet e tij me zyrtarët e administratës Trump. Dokumenti është të jetë i redaktuar, që ka sugjeron publikimin e më shumë informacioneve mbi këtë çështje. Zoti Mueller pohon se ish avokati i zotit Trump, Michael Cohen, ka dhënë detaje lidhur me marrëdhëniet e biznesit të zotit Trump me Rusin përpara fushatës së vitit 2016, si dhe mbi gënjeshtrat e përsëritura të tij ndaj Kongresit, me qëllimin për të mbrojtur zotin Trump nga një shqyrtim i mundshëm. Në raport, prokurorët federal thonë se zoti Cohen ka paguar 2 gra me qëllimin për të shuar pretendimet mbi takime të natyrës seksuale me zotin Trump. Sipas deklaratës, thuhet se zoti Cohen veproi me urdhër të zotit Trump në shkelje të ligjit për financimin e fushatës. We're very happy with
Jemi shumë të lumtur me atë që po lexojmë, sepse nuk ishte asnjë lloj marrëveshje të fshehtë. Nuk ka patur kur. Gjëja e fundit që do të kisha dashur do të kishte qenë ndihma nga Rusia gjatë fushatës. Por ligjvënësit e të dyja palëve nuk i bëjnë një hon qasjes së presidentit ndaj raportit. Në një postim në Twitter, senatori demokrat Richard Blumenthal shkruante se prokurorët besojnë se zoti Trump ka marrë pjesë në një krim që luajti një rol thelbësor në zgjedhjen e tij. Nuk ka asnjë mënyrë për ta ndryshuar këtë gjë. Nuk ka qenë një zhvillim pozitiv për njerëzit që janë përfshirë në këtë. Sipas zotit Rubio, përpjekjet për zbardhjen e plotë të së vërtetës duhet të vazhdojnë. Ajo çka duam për këtë vend është nxjerrja e të gjitha fakteve, e gjithë së vërtetës. Unë kam mbështetur gjithmonë hetimin e zotit Müller dhe do të vazhdoj ta bëj, sepse mendoj se është në interesin më të mirë të gjitha palëve të përfshira, duke përfshirë edhe presidentin në shumë prej këtyre çështjeve. Edhe demokratët pajtohen me këtë qëndrim. Mendoj se është e rëndësishme për ne që të marrim raportin e plot nga prokurori i posaçëm, por le të jemi të qartë, kemi arritur në një nivel të ri të hetimit. Prokurori i posaçëm po nis të tregojë çfarë di dhe këto janë akuza shumë serioze. Ky është një president i cili dyshohet se ka bashkëpunuar në një komplot, por që ndaj tij nuk është ngritur akt akuz. Pohohet se ai ka kryer së paku 2 shkelje penale në përpjekje për të manipuluar zgjedhjet e vitit 2016. Zoti Murphy është një nga ligjvënësit që mbështet ligjin që do ta bënte më të vështirë për zotin Trump të shkarkonte prokurorin e posaçëm Robert Mueller, i cili po udhëheq hetimin për Rusinë që nga maji i vitit 2017. Kritikët e marrëveshjes së Britanisë për largimin nga Bashkimi Evropian po bëjnë thirrje për rinegocimin e kushteve të vendosura. Marrëveshja e arritur pritet të votohej në dhomën e ulët të Parlamentit Britanik të martën, por është shtyrë nga kryeministria May. Marrëveshja kundërshtohet nga kritikët mes radhëve të mbështetësve të Brexitit, si dhe nga ata që dëshirojnë qëndrimin e Britanisë në Bashkimin Evropian. Qeveria paralajmëroi se nëse ligjvënësit kundërshtojnë marrëveshjen e arritur, rrezikohet që Britania të mbetet në Bashkimin Evropian. Politikanë dhe kundërshtues të Brexit u mblodhën në Londër të dielën. In light of the damage that Brexit will do to our environmental standards, our labor rights, Brexit do dëmtojë standardet tona mjedisore, të drejtat e punës, të drejtat e njeriut. Shtetasit e BE-s që krijuan këtu në mirëbesim jetën e tyre tashmë ndjehen jo të mirëpritur. Ne do ta refuzojmë Brexitin pasi nuk është lloji i politikës që ne dëshirojmë. Në referendumin e vitit 2016, gati 52% e votuesve mbështetën Brexitin, ndaljen e Britanisë nga bloku për 28 vendesh, por edhe ndër ata që votuan për Brexitin ka të pakënaqur me marrëveshjen e arritur dhe kërkojnë që edhe ajo të kalojë në referendum. Our own government has brought back a so-called deal. Qeveria jon ka risjell një të ashtu quajtur marrëveshje, e cila na lidh edhe më shumë me Bashkimin Evropian, por na heq përfaqësimin. Nuk është fare Brexit, ndërsa ata po e paraqesin si të tillë. Ne jemi këtu që ta nxjerrim në pak të tradhti. Aktivistët e lëvizjes Vota e Popullit thonë se po rritet mbështetja për një referendum për marrëveshjen. Për shkak se nuk janë të kënaqur me marrëveshjen, edhe ata që duan largimin po kuptojnë se janë mashtruar. Nuk zgjidh asnjë nga çështjet për të cilat ata votuan në favor të largimit nga BE-ja. Tani po fillojnë të kuptojnë se problemi i vërtet është vetë qeveria britanike. Kritikët thonë se marrëveshja nuk është e dobishme për Britaninë dhe se nuk është e qartë sa duhet për të ardhmen e marrëdhënies tregtare mes Britanisë dhe Bashkimit Evropian. Shumë parashikojnë se nuk do të mbështetet nga parlamenti. Ministri për Brexitin, Stephen Barclay, tha se një refuzim i marrëveshjes do të ishte keq për vendin. Mund ta them qartë se pasojë e mosmiratimit në parlament do të jetë pasiguria për biznesin dhe vendet e punës. Kryeministra konservatore britanike Theresa May paralajmëroi se refuzimi nga parlamenti i Brexitit do ta lindte Britaninë brenda Bashkimit Evropian dhe do të sillte në pushtet Partinë Laboriste. Ishte ky ditari ynë për sot, natën e mirë dhe mirupafshim. Presents the following National Geographic program as we continue to explore the world around us. This is the test of the master climber. Jimmy and Conrad have climbed Everest 4 or 5 times. This is a whole different